Përshëndetje dashur miq. Mirë se erdhët në emisionin tim. Ka ardhur Vera dhe bashkë me të kam ardhur dhe unë. Normalisht një emision komplet ndryshe nga emisionet e zakonshme. Përshëndetje dashur miq. Mirë se erdhët në emisionin tim. Ka ardhur Vera dhe bashkë me të kam ardhur dhe unë. Normalisht me një emision komplet ndryshe nga emisionet e zakonshme, ku do jemi afër rreth përqark Tiranës në ambientet super të bukura që mund gjejmë jo më shumë se sa 2 orë, edhe do gatuim gjëra super të lezetshme, normalisht në kushte kampingu, me kushte rrethanore. Pra kjo do ju shërbejë dhe grupeve shoqërore, do ju shërbejë dhe grupeve familjare. Për t'u argëtuar në ambjente shumë të bukura, për t'u freskuar bashkë në këtë emision fantastik edhe për t'gatuar gjërat mira. Normalisht, me njerëzit e mi të zemrës, njerëzit që i dua, njerëzit që juve i njihni dhe juve i doni, për t'gatuar në mënyrë wild, themi komplet, jashtëzakonshme, gjëra fantastike, me flak, me prush, me gjëra. Pra, vazhdojmë, ikim drejt makinës, rrugën Çelësit. Okej, okay. Edhe shkojmë e marrim fluarin, sepse kemi një gjë fantastike për t'gatuar sot. Ja. Buona caffè! Caffè! Mare pak të shtuare! Ja, ke kemi! Alo! Amore qui e? Kam një surprizë për ty, kam zgjedhur gjëra që ti ke më shumë të gjitha. Yes. Ju bëj apo do edhe vetë? Erdha. Ciao. Një kafe, dy kafe më mirë, meqë e thua vetë për kafe, edhe do jemi gati për të shkuar në ambientet e xhirimeve, ku do të gatuim gjëra të bukura edhe se jo të freskojmë pak ne. Kjo përshon shumë. Oh, zdo të sa përshon. A ti poshtë? E? A ti poshtë? Gjëja më rëndësishme.
me gurdit dhe me bo piknik. Meni gruun që t'i maj basket. Qa lodhje, dy gjëre në duen. Në rallë të parë, kur futu i mrenda në pyje, në duen dru për të ndezur një zjarë, nuk i thejmë kur dek të pendhe, në rallë parë sepse gjynaf dhe prishet mjedisi, por do gjejmë dek që janë gjatë të thyra, të thata mundësisht, se marri më shumë zjarë. Në duen dek të vogla edhe dek të mdhaja për të bërë flakën dhe për të bërë prushin. Një, e gjitha gja, po këtë dhe marrë kur zbres. Allora, hop. Ja, këto dekte vogla duen thata për të bërë pjesën e ndezjes, të janë shumë të rëndësishme. Sa më shumë nga këto, ashtë më shpetë të ndezim zjarë. Okay. Ja, dhe e fantastike. Dhe këto, kapë zjarë direkt. Ja. Dekë si këto, janë fantastike, sepse janë gjatë të thyra edhe janë të thata, ti gjenë më shpejt, më kolaj. Marim atë të madhen aty, dhe pash një pemë këshu poshtë, pemë ngordur e thatë, do në gjitën pak, po aty do marrë ato dru që realisht më duen për të bërë një prush fantastik për gatimit e mija. Shala Fatma ka fillu dhe ka si të mu vendin se nga preqë unik e shpia. Sa kile jeti? I bot 32? Ku të ndezim zjarri? Të ndezim ka këtë cepi këtu, është fantastik. Era ndimon për zjarin që shkem me të. Uff, tani. Po, këma mos në mysit ty mi pasaj. Të bëjmë aty për poshtë. Oke, tani. Drute vogli kemi edhe të madhen. Ate do të me e thyë mundësisht, do javim të dy që të thejmë. Ka duhet edhe ca gure të vogla. Të vogla, qikësit, mëdhaja. E shumë e rëndësishme, nëse ndezim një zjarë që të mos në pyje, që të dinë edhe to që në shumë në kështia, duhet me rëthu me gure për pa tjetër që mos përhapet zjarë edhe mos dëmtojmë pjutën, apo jo. Sa gjëhet të mësusëm? Okej, po e vendosim këtu. Këto të vogla të kam gjithë gjitha, këto ishin thjesht afar. Po gurët dhe më ledh unë, do të mësoj të njështë të prezit shpesa, ndërkohë që unë do marrë prep dru edhe ndezim këte për momentin. Okej. Ky është vend ideal. Tani, për të ndezur një zjarë, është shumë rëndësishme t'i vendosim kryç këto, ndërkohë që shkojë të marrë drasat tjera, do fillojnë të ndezim me këte. Në këte mënyrë. Piku qepa, feta feta. Se kemi shpjegua koma, po dukatujem një shish kebab, shumë të thjeshtë dhe shumë të mirë. Piku njani, pasaj speci. Vesë të gjysëm, okej. Edhe kubiket maja. Maja në kaq, edhe të pjetë një tjetër. Kaq, të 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 maja, ka problem. Okej, një delë të të. Edhe fara të i heshë. Super. Specë të shu, edhe qepën, e qerojnë. Kupiket baje. Nëse do një gatune një shish kebab në kushtet natyrore,
përveç flagës, për të cilën na nevojiten jo degët e kputura nga pemët, por degët që i gjejmë gjatë kputura, gjatë thata, na duhet vetëm një degë holl sa më e gjatë, ta përpunojmë me thikë, ta bëjmë me majë dhe të vendosim filetët e pulës dhe gjitha perimet kubike. Tani, pas të pemën tu, nuk ka se po gjejmë një që është fiks për atë që më duhet mua. Mase kjo është, ja, kjo është fix fare. Ja. Shikoni, një degë e holl si punë e kësajt. Sa më lisho, po e përpunojmë pak edhe me thikë dhe bëjmë majën në cilën do shkojmë edhe çpojmë gjitha perimet, po kjo çega fix. Edhe pema nuk vuan për kaç gjë. Ka, kjo është fantastike. E drejt fiksi na duhet neve për të bërë një shkëbau. Po gjatë. Tani zjarri duket pothuajse përfunduar, do kemi gati prushin, Fatma inshallah ka marrë punë me pulën. Vazhdojmë edhe ju shpjegoj se si bëhet pjesa e kebabit, pjesa e gatimit. Buh! Su treme? Relax më në fund. Super e ke pre. Përimit e ke qajt. Jo, shumë mirë. Ja, që më të vogle. Pjesën e sipërme, bravo. Edhe perfekt. Po. Këtu ka marrë 2 degë, po do keni gjithmonë kujdes se mos jetë shumë si punë e kësaj që këthejt kolaj, se ndryshe gjithë peshen e ushimit do shkoj këshu, se do peshoj gjitha gjërëse, nuk ka që janë pak. Pra zgjini gjithmonë degë që janë më të forta, kjo është në bë punë për shemu, edhe përpunojmë këte. Marro punti me te se më duhet mu. Shtika. Shtika, yes. Sepse gjitha këto cepet e vogla, duhet mi hesht tani, do t'i bëjmë majën, kjo pjesa këtu, sepse duhet gjithmonë një hyrje, themi, të produktit. A, që t'i vendosë gjithë? Yes. Vëtë kini kujdes se pastaj kjo pritë të gogja. Hop. Gjitha këto cepa dhe vogla, kulo dhe shpjert. A shumë e rëndësishme të punohet e gjitha në këtë mënyrë. Shqipi pak, a janë okej këshu apo pak më shumë? Edhe për gjysë, po di për kubike, mi shpjerë, katrore. Ka që kubike, se nisë mund pritë kubike një që... Paka shumë, si që katrore, paka shumë. Bravi shumë. Po nuk e di sa të më dhaja. Gja shë, bre, edo. Ha? Jo shumë dhe vogla. Okej okay, janë këshu. Po. Edhe një që. Jo, jo, edhe te që i preve ti. Ga një filet, edhe për gjysë më për zjati. Për sa? Pasaj një, dy, do t'ari gjestë copsa, po thuset barabarta. Këtë mos është një qikë. Qeshë sa për probë. Qese për mbeturinat? Ke qese të poshtë. Kap, merë, mushu. Tani, me dëftuarit e tjerë, do funksionoj që do bëj pak pytje, themi, për jetën private, për projekte. Unë Fatmes, janë njofë gjitha gjëra, kështu që përveç shtatorit, që do bëj shtator? A more ose do të me qëtë Fatma të qime që përbëjt të rëmjetë? Përveç shtatorit që do bëj shtator? Përveç shtatorit që unë nuk e di. Në shtator do bëjmë rebrandin e televizionit. E do fillojmë emisione të reja, në gjyra të bukra. Po plane tjera ke? Ja. Përshemu në i gocë? Jo, se kam plan. Që ne këshu? Nuk... A është dakord bashorti me ty? Po, shumë dakord, thot që nuk do bëjmë më të mi. Si të përgjigje mund të shi? Në, bashorti nuk është dakord e do dhe një bebë tjetër, po ne do të mendojmë mirë e mirë. Do të dhe bëjtje për kalamaj. Qa e duke bërë të animatë? Të një kjo gjëja këtu duhet pastruar mirë e mirë gjitha, sepse ndryshe, kur shkojme vendosim neve këto gjërat për shish kebabin, do na qahen dhe se kemi shumë puritetet. Tani, unë do t'jap ty parin. Si nuk e bëndot? Ja. E presim këtu. Tani, kjo pjesë këtu që shponë, që do bësh? Gjeja parë, patlëgjani. Një. Do bësh dhe shpramni. Patlëgjan. Një. Spec. Ka një radhë. Qiko, e u mbytë. Qiko, perime. Pastaj, ne kubike pull, nga këto që ke prej në mënyrë të mrekullueshme. Aha, nuk do të qudhe në shpi njerës. Përdorim fileto pulle, gjithmonë ta keni më të thjeshtë, se për pullat plota do kemi recetet tjera. Shumë me rap, okay. Të këtë thonë. Po mos e mush vetëm e perime, se di që jema shumë vegetarianet, di?
E ndajmë gjithmonë në dy pjesë, pastaj kjo pjesa e gureve kemi bazamentin ku do shkojmë tim pështesim dhe do rrim disi edhe mirë pasere derisa të bëhen gati. Pjesa që është më e trashë duhet me hollu pak, ndryshe na çajin produktet. E bura gabim. Bura dy herë pa të çajin, ndroma. Katastrofë. Fatma që është e vërteta gatun në shtëpi, nëse nuk e dini se pyetje tjetër, i gatun Alfias të këshpia? Morë, kjo është pyetja që bëjnë më shumë, po më bëjnë pak ndryshe pyetjen. Ty të pyesin atë gatuj, unë këshpia. Gatun Alfio në shtëpi dhe Alfio nuk gatun në shtëpi. Tani, unë gatuaj gjithë ditën, po të gatuaj edhe këshpia dhe ishte problem. Është njësoj si kur të them një hidraulik ose një elektricist, kur ka punur gjatë gjithë ditës, shko këshpia e vete dhe thot gruja, shko, do më sistemosh qik gjitha prizet dhe shpis? Jo një, gjitha prizet. Se? Ja, të përshem, quna ju gjironi në shpia? Ja, quna të përshem, nuk gjironi në shpia, kur shko këshpia. Vare, se, bëjnë së pahori, dhe gjithë po. A nuk mendoj që të ftuar që do kesh gjatë gjithë episodeve, në fund pare do të shajnë një qik? Se? Se ti i lodhi fund në punë, në smarve që jam duke bërë këtë, po di qka po e bëj? Tani, unë gjithë e bëra vetë, drutim lodha vetë, zjarë në eza vetë, ti perimet preve. Ajtë, ja, që ke bërë vetë? Hmm? Si duket, ma? Vetëm se do i ngjeshesh më shumë me shumë njëra tjetër. Po. Edhe normalisht mos harro të ndlesh produktet edhe mua. Ah, okay. Okay, se më shumë ndohesh kopin e bie. Po si kam, ai kam shtu shumë këtej se do digjesh kur ta vendos. Bravo, duhet mendoj gjithmonë ke mesi. Edhe normalisht një thik, unë kam të thikën këtu japoneze që përdor për gjitha gjërat. A është edhe thika preferume e noas me qera fjala. Po. Se dio së rëllasë të kishpia me thika. U sa lëmë që i bërë anë këtu. Shive, perfekt. Tani, radha është kjo, paligjani. Më po fus filet të pulle direkte, me që janë fanci proteinave. Kjo recet nuk ka nevoj as për krip, as për vaj, as për piper, për as e dhe gjëje, sepse vetë me ndyrën e pulles edhe me kriprat që përmbajnë vetë përimet, do bëhet shumë e shishme, edhe normalisht me tymosin që do japi prushin që kemi aty. Nikë gjitha, goca dhe zonja nuk bëhen e në palarë, nëse bëni këta në shpi, të kjo është lajmi mirë. Ari, një gjoha shumë e rëndësishme, normalisht nëse dilni me bo piknik edhe gatime në natyrë, duhet ledhur pa tjetër gjitha në betorinat, mëse leni vendin pishtë, edhe nëse keni mundësi, një dorë në zemër në shpirtë, lidhni edhe në betorinat që leni të tjartë, kjo është shumë e rëndësishme. Neve bëjmë gjithmonë për shemo. Pa. Po nuk e bëjmë video me të rrugë tjerë, ok? Ha? A koma më shumë? A të vendosë më apo mjafto? Jo, jo, edhe pak, pak. Edhe pak? Shtu që i të poshtu nge fundi. Këtu? Po, edhe... O, bravissima. Edhe pak? A koma? Kaq dëndesh, shiva. Po, si të da vendosë? Po, kam pishtu do digjesh ti. Në qëra fjallë, u fikë zjarë. Unë nuk digjem. Jo, me kemi prushin. Se fikë flaga, apo nuk fikë prushin. Prushin është aji që pjekë. Mos bëni kur gabimin për shembull se gjithçka gabimi bëj kur bëjn gatime camping për shembull. I vendosin gjitha gjërat mbi zjarr, edhe si përfundim ato digjen, edhe nuk piqen. Edhe ula e papjekur e din shumë mirë ç'a bën. I bëj shumë dëm. E ty mos. Shiko, ti bën një shish kebab spektakolar, të betohem. Lumt. Vetëm i gjë një vëretje, ki vu vetëm 3 fije çep. Nuk e kam qepë. Ta vojë që se kemë qepë qepën. Pra ndaj, ja përpjek me përmë shumë kombinime në gjyra është kontrast. Sa më shumë qepë, ashtë me shishëm të dali. Për faret, nëse nuk e hani qepën, dyshoj. Duhet munduar gjithmonë që të vendoset gjërat njëna pas tjetërës, pa haru asë edhe një dhe gjërë, si punë e fatë me shpesemur që i jedhi më shumë paligjanës dhe sa gjërat tjera. Po ti vazhdo, hidhi edhe pak. Po. Shi, umarova. Ska gjë më të bukur se sa një diçka që shumë e thjesht për të bërë, s'ka nevojë për tigan e gjëra, më thonë taler, një thik. Edhe piqet vetëm me vjamrët e veta, me zipres. Ne shikoni pastaj se sa bukur do dali. Për të shijuar nuk ngelet vetë se ta provoni vetë, të dilni, të gjeni sa dru, të ndizni një zjarr, merrni një dy file të pule me vete, sa ishin dy apo tre? Tre ishin. Tre file të pule. Po vajtë. Edhe gjeni një vetë me hije. Tani që është e vërteta mora ca gjëra çiksi shumë sepse shumicën e gjërave do i ha vetë. Si gjithmonë. Prandaj jam dashuruar me Fatmën se mblen gjithmonë gjysmë në ushqimeve. Do të them se unë filloj ndonjëherë të ha më shumë se ç'duhet, iku dashuria ime tregut. Perfekt, vetëm do të shtysh pak poshtë. Pra? Aha, shive. Tak, tak, do të më ngjesh. Është shumë e rëndësishme. Ç'a ndodh kur i hedhim në zjarr dhe zjarri vazhdon të pjek gjitha gjërat si perimet, si pula, zvoglohen pak, normalisht e humbin lëngjet, edhe duke u zvogluar dhe duke u bërë më të dobta, themi, nga që kanë humbur lëngjet, mund të bije në zjarr. Tani ikim të pjekim bashkë.
Po pritë, edhe këto dy. Ska që zemër lenja, du se nuk bëhet nami. Va. Edhe okay. Këtë si përmbyllje. Për Palijane, që ja dhe unë palijane të përmbyllje. Hajtë, ikim kësë jari. Hupa, lëp. Ku palijane? Pasa bukë e kemi prushin. Dhe vendosë është ti besoj. Pa tjetë që po. Mos ja shumë të shkurtra këto? I ke perfekte. Shumë rëndësishme përdorim dy pjesë të drasave që kemi djegur për të kryuar prushin. Opa, sa i ngëzem. Edhe e përhapim prushin, kjo është shumë rëndësishme. Edhe shkojmë e vendosim. Një, dy ekstremitetet. Dy. Kush është më i bukur? Oj, kemi bo fikse. Bravo. Një, dy, tre. Një këtu. Edhe mundësisht vendoseni pak larg prushin që të piqet avash-avash, sepse nëse vendosim si për prushin është problem. Mund të digjesh shumë shpejt. Për ta bërë të që bëri afër, siguroni të keni shumë kohë. Shumë kohë të lirë se merr ka kohë gjithçka. Shikoj, merr kohë, por ama rezultati në fund është spektakolar, eh? Pastaj neve që zoti kemi gjithë ditën sot. Ta testojmë. Ta testosh. Ti ha mishin e pulës? Edhe duke e bërë me prush, del fantastike. Ma të qepën, ma të prush qepën. Sa bukur. Këto për avërsish për një 10-12 minuta e keni super gati. Edhe dalin super të shishme. E bukur është i frynë erë edhe shisa të ndimon. Nushe do isha unë. Kjo është e bukur e kur dalim në berapsira, sepse vetëm me erë që ka natyra, përveç flakës i ndite shumë shpejt, edhe prushin ngele të gjallë shumë. Edhe duke ngele prushin i gjallë, shikoni që bukurie si frynë, gjithmonë s'keni nevojë të rinjë t'i frynë. Mund ka ndodhë i erë duke i fry prushin nga ratë të fikët. O? Oh. Ja fry njerë. Su një veç një makoha. Sa bukur. Herë pas ere veç, mos haroni. Dish një duar duke rotullur. Si duhet një rotullu, ndryshe digjen, e? Po u dogjen, problem. Tak. A dhe këtej? Po se që është pak si harkuar ajo më të gjive. Shive, tak, e sistemojmë nëve. E harkojmë nga nga tjetër. Unë kam tep, se përdojrë të gjënë tjetër. Kujdes? E afrojmë afer tjetërës, edhe kemi super në regullë. Hajtë du. Piqe prushin, a? Tani, lejmë piqe në avash avash, edhe bësta i shkojmë i shqiarë. Ja. Okay. Hajtë pimi qikuj. A ke ftoft, e? Ja di shovin pak se si janë. Siç mund të shikoni, ndryshe nga parë që kemi vendosur shtrirë afër prushit, tani kemi qurë në kom këto shish kebabe, tani do i sjedhim vazhdimisht her pas here, sepse kjo ndodh nga që duke i larguar nga prushi dhe temperatura bjen dhe piqen me temperaturë shumë të ngadalt. Duke pjekur avash avash, shkojmë e pjekim pulën deri në zemër, edhe këto me sa po shoh fun për një 10 minuta janë përfryse gati me zipres të shijoj. Janë fantastike. Shkojnë sa të bukat që janë. Palligjani, specat, qepa edhe pulat, pjekura në këtë mënyrë në prush me vjamin e pulës, dalin një qka spektakulare. Provoni ku do të shkoni këtë teknikë gatimi sepse meriton me vërtet. Është shumë e thjesht, shumë primitive, por shumë e shishme. Ku ka më mirë sa të gatuar me prush edhe me zjarr. Në momentin që edhe prushi pothuajse ka mbaruar, shikoni rezultatin. Pjekur, fantastik, edhe gati për të shjuar. A more si jemi urin? Si jemi urin? Bla! Ti e me ujë. Kështë i oti? Kështë i që vendosë pak rrush me madhe. E, unë se kam vendosë ma shumë filet dhe pule. Kështë i qep. A të da unë. A more? Nga era është. Dhe provosh pak edhe të më thush që si eshtë? Po, do da provoj pak dhe ha komplet. Ha? Unë nuk e shaj punën time. Wow! Dhe gjo, po të kështë e patur krip. Kotë të një nga të. Dhe pak e erë za këshu për stipër. Shumë e mirë. Është fantastike. Por një pyetje, se neve nuk është e parë që neve dalim dhe bëjmë gatime këtu në natyrë. Por kemi dalë gjithmonë me gjitha luksë, të gjitha komfortet, të gjitha gjërat. Po çfarë kam? Ka gjë se maksimumi do të haj grenza. Si të dukej eksperjenca e gatimit pa asnjë kushti? Muam pëlqeu për vetëm në arsye, mm -hmm. Sa marrim vesh gjithë. Vazhdo fali se u bua. Po po, edhe mua po më ha një grenzë. Që por që si shkurar kjo e ndanë më një të gatuaj në shpi, për rralë herë. Ndo që bërë shumë e në palarë, dhe për këtë të dalë, rëshu jam shumë e lungu se unë nuk kam asgjë për të larë në fund të ditës. Apo jo?
Ma ke smundur një basket aty. Po shumë qe, është eksperiencë e lezetshme. Shumë herë ndihmoj edhe unë me lajnë, por nuk e pranon kurrë. Tani, unë dua të di diçka. Unë di çfarë pyetje do të kisha bërë, po do të kisha pasur më njëherë në misionet e mia. Çfarë pyetje do të kishe bërë për shemb? Është shumë pyetje. Dhe tipit? Unë dua të di, po të gjitha pyetjet do kishin bënë me mua. Jo. Pas dërmiveshin apo pas që para se pasi ditë. Tash ti ke shansin që të bësh mua një pyetje. Çfarë pyetje do të bësh më ti? Ah. Ta bëj një pyetje të bukur. Si do e shifje veten ti ose si e shikon, si e imagjinon veten për 10 vite të ardhme? E zemë sikur nuk kemi asgjëre të dy. Ua. Pas 10 vitesh, si e shikon fatma veten e vet? Nëse do ndalesh ke pika me një motor për Noan, jo. Isha dhe imagjino me muje. Parë. Nuk e kam menduar ndonjëherë. Po që mendoj duke bërë kapështime të mi të punë që bëj tani. Do ja kem marrë dorën një çik kuzhinës deri atëherë mendoj. Edhe me çunin. Do e bëjmë një emision që gatimi. Do e bëjmë një emision gatimi më saktë sa gjimsove pak si gatuhet në këtë lloj kushte? Nuk e besoj. Unë se kam fare me qef kuzhinën ti e din, por vetëm duket shumë e vështirë. Edhe nuk mendoj që do ta bëja. Kur gatuan një supë, thjesht një supë, përgatitet me internetra, me gjëra, me lloj-lloj blogësh, edhe në fund fare supa është shumë e shijshme. Po, oh, me raste. Edhe me raste del edhe e bukur për syrin, ëh, kjo është shumë e bukur. Se përgjithsisht ajo që më thot Alpi gjithmonë mua kur gatuaj është që merë 0 pikë për pamjen, thot, ama është shumë e shishme. Tani, përgatitë të mirë se kësa herë ishe me mua, rrasit e tjera dhe ishme të personajt të tjera të bu të bështë dhe intervista, kështë e bëjë mirë dhe tyra të shpiz. Realisht, pak si kletë me pytë fatë në përsa gjëra, se shumitin e gjërave normalisht i din, i bjesë një sërë që kur të bëjë pytje vedestime, por kur do kem ca të ftuar tjerë do bëj ca pyetje shumë të çuditshme, nga më të çuditshmet deri ke më të thjeshta të bëja. Edhe terreni do ikësh më të vështirë kam përshtypjen. Varet ku do më shkoj ftuari gjithmonë. A pse e vendos i ftuari? E vendos i ftuari edhe normalisht çka gatuhet e vendos unë. Kudo që shkoj, do gatuhet në mënyrën edhe me stile fantastike. Kam ca teknika që më besoni, kjo është shumë e thjeshtë. Edhe të tjerat janë akoma më të thjeshta, por janë shumë më të bukura. Edhe se mund të duket e vështira, apo nuk janë fare. Ti flet nga ana e një shefi kuzhine, mua edhe kjo më duket shumë e komplikuar, me thënë drejtë, por kjo është çështje tjetër. Gjithsesi unë të maqja shumë. Çuna ju lodhet, po do hani shish kebab. Kemi bolle ca të tjerë, nuk dallohen nga kamerat, po kemi pafund. Tani, me qëra, piku edhe vapa, edhe gjitha, neve duhet hajmë këtë makinës duke kësë kënoa. Okej, okay, bëmë erë gjithë më ti më kënoa sa më shpejt. Ne do kënaqim shumë, kemi gatuar diçka shumë të shijshme. Provojeni kur do të dilni në për ambiente natyre me familje ose me grupe shoqërore. Ne ve shihemi bashkë në puntatën e ardhshme, me të ftuarin e ardhshëm ose me. Nuk do të zbulosh? Nuk do të zbuloj fare. Surprizë do gjë. Mirupafshi, faleminderit që ishim me neve. Do futesh pak. Ua, po. Ciao. Aksion! Përshëndetje miq, erdi vera, erdha dhe unë pa... Pa pa geta, pa kullo! 3, 2, 1, aksion! Përshëndetje miq, mirë se erdhët në emisionin tim, ka ardhur vera, me qëra fjala sjeni me vapen, bash me vera, Përshëndetje miq, mirë se erdhët në emisionin tim, njerëz të zemrës edhe gatim fantastik ku mund ta mësoni edhe nga ky emision nuk ka diçka të tjera. Ne krahte veta re non. 3 2 Prit stop aty. Ta themi shans kam hungur në gjop se kam një paketë. Ma mirë kështu. Aty? Yes! Po për qëfar kemi marrë makinë off-road neve? Gjipi këto i ka këshu si rrugë normale? Po për ke marrë makinë off-road, po të marrë një rrugë që i kam frikë. Wow, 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 që si me. Ne që unë atë kemi qefë të gjëra, dhe që pesë të rritë të noma, dhe të të lepë i shpia vasaj. Au! Së lepë i për dyrë. Mund të hidhe në i gjarë për këshu, e nga të gjarë për shigjetë.
Wow, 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 wow! Ka lezet! Ure ku të marim drutën më ne zjarin eve. Ja, di që janë to? Ja. Gjoha që ti ke më shumë bezdinë gjitha. Ato që në gjithë ke floket. Jo, do të bërës nga makina sa e ke dhe pa derë. Do të bërës nga... Po të ima në të? No... E shprinja të shirë. Që ma jetë të bërë? Ndërko që di që në këto, që shkoj e mërë të atjera dhe... Sa të mëdhaja? Gjashe, prerë. Ha? Jo shumë të vogla. Okej, ja. Pa. Jo, dhe te që i preveti. Nga një filet dhe prete për gjusën për zjati. Për sa? Pasaj një, dy, do t'ali gjestë sobësa, po thuj se të barabarta.